Një dit, Abdullah ibn Mesudi e ka përdore pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si që transmitohet në sahihun Bukhariut. Edhe thët, ja Rasulullah, dulleni ila ahabbil a'mal ila Allah. Thët më orienta, ka veprat më dashura te Allah subhanahu wa taala. Thët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, alejke bi salati al-jama'a. Ka thënë mos ju largo, mos ju shkosh namazit me xhamat. Yani aleike e ki për obligim me falë namazin me xhamat. Me një tasmë tim tjetër thot aleike bis salati ala awwali waqtiha. Thot fali namazin gjithmonë në kohën e parë kur tin. Në kohën e parë kur tin, fali më njerë që fa namazin, mos e më shtyma vo. Shkë pjesë e hadithit është sahih, transmeton Imam Muzuriu në targhibu të rrib, Shekh Alban ka dhënë se hadithi është sahih. Thot قال قلت فاش يا رسول الله ثم اي فاستيسلا قال بر الوالدين فت بمرسي عندي برندرنا قلت ثم اي فاش فاستيسلا قال الجهاد في سبيل الله جهاد روت الله سبحانه وتعالى فما اسنا ما زلت كنا جاسية في عمير سنة في ذلك وما تنينها وما دوشة الله سبحانه وتعالى بمرسي رسفكتيني برندرنا ما سأي كنا كافية كنا كبرمان جهاد Gjihadin e kalur mas kujt, mas respektimi prenderve. Mas respektimi prenderve. Që kjo hadith është një për argumenteve, një teze që e përmenëm herën e kalur në ndërës. Që thanë qka? Vajgjibatët në shëriatin e Allah s.w.t. obligimet. Në shëriatin e Allah s.w.t. kanë darun një rapi tjetër, nuk kjo këtë njëta. Edhe pse i thu kjo është vajgjib, kjo vajgjib. Qëta mu se haroni vazni? Vajgjibatët kanë darun. Edhe pse i thuhet kësaj vajgjib ose kësaj vajgjib, nuk do më thonë se dy çështje janë të dyja vajgjib, janë obligim e kanë një të njëjtë problem. Ka mundësi një kohë në ligjshmëri e njërës më e madhe se tjetra. Që kjo hadith është një prej tyre argumenteve që ja do dëmto. Respektimin e prindëve e ka sjellë para gjihadit. Po këto pejgamberi sa thon e ka argumentu, e ka forcu edhe me vepra. Çka me vepra? Me fjalë të tënde ku i ka urdhëruar disa prej sahabive, mu kthyte prindërit e vet. Kur kanë shkuat në gjatë transmetohet se ka një njëni të pejgamberit sa në sunin e Budavuzit me hadith sa i edhe ka thonë ja Resulallah tu ke ljeho u bahri ku e halin gjihad ka thonë ja Resulallah komarë sët të ke me shëshmu në gjihad lund fa kal sallallahu alaihi sallam tha pejgamberit sallallahu alaihi sallam halleke walidani a i hi gjyprin dhe gjall kale të rektu humajet kjani Thot po, jo që i kom gjallë, po i lashtu qajt. Kal, irgjeh huma as-sa'a. Fa adhek huma, kama abkejte huma. Thot këtheu, tash më njerë, thot. As-sa'a, më njerë, thot. Thot, edhe shtini me i qesh, ashtu që kishti me qajt. Edhe shtini me i qesh, ashtu që kishti me qajt. Kësi adite, sahabive, ka shumë, një për sahabive, ka shku të vëjëmësëm, ka thot, rasurë Allah, Hadith është sahih që është transmetuar Musnedi, Imam Ahmedi Musnedi e tipe dhe Abu Dawudi. Po ti Allahu subhanallah, ka marrë me ta dhënë besën, me u besatu me ty, që ku më bëhë gjithë. Thot, a ki i prezër? Thot, po, thot, e kom nonë dhe kom nonë të qojë. Thot, fafi i me. Thot, këthehu të ajo, edhe shtimi me qesh, ashtu që kishti me qojë. Me një adit tjetër, thot, po, i kom bëhë bëhë nonë. Thot, fafi i me shë gjahit. Thot, njerë këthehu të ata, knja që ata, Pastaj lufto. Pastaj lufto. Të ulemat, ka e këti lafë në këtoj sështë, se kur do të një nështu prenderve për punë gjihadit. Kur do të një ndëgjua ata që mësë me shku në gjihad, e kur do të një ndëgjua ata që me shku në gjihad. Esenca, ulemat kanë thonë se ndëgjimi prenderve për me shku në gjihad është obligushme. Kërkimi lejes në vërtit. Kërkimi lejes. Për me shku në luft të Allah s.w.t. është obligim edhe Ibn Hazmi lidhën e ti me ratëve në iqma. Pa dhe shumë në më atë tjere kam përmend se është me iqma kam bo. Se është obligim që njeri u mas pari me kërku leje prej prendere ti për me shku në gjatë e pasaj me shku. Në qovë se ata nuk i dhojnë leje. E nga të folë për prendere qka? Që jë mbesën ta. Për prendere që jë mbesën ta. Në qovë se ata nuk i dhojnë leje. Mas me shku në gjatë. Ka ulema e kanë thonë se ka i zma që ajë du të mindëgju prindet dhe më këthy të prindet ti. Për vetë se në qofë se gjihadi është farë dhajnë për gjithë.
kur na tras farzai yani farz individual na tras kur armiku ku përshëndetje ose në shtetin be fasishëm edhe nuk e për pa tjetër do të kejt me dal atë në kësi rast edhe në qështë të prindje në shko gjithë du të me dalë gjithë du të me dalë mirë për në rastë kur bëhet lutë kur bëhet gjatë që njës do të me kërku leje do të me kërku leje për prindërve edhe në këto ulemoja kam bo i zma ulemoja kam bo i zma disa për ulemoja kam bo nëse njeri ju do të me kërku leje për prindërve edhe në qovë se rata mushrik edhe në qovë se rata mushrik vetëm se në qovë se e din në qovë se e din se ata nuk dëshirojnë ty me të ju në shku në gjihad për shkak armisis tyre që e kanë ata në gjokë se të tyre këndri islamit qovë se e din për këtë shkak ata nuk dhëtë më nështru pëse se kjo është për shkak të islamit ata kanë armisis për islam ata nuk nështruat atyre mirë po kër është në rase që përmenëm ata do të me kërku edhe është obligim për i secilin me kërku leje për i prindërve tyre edhe mos më njës lut për kërpse se vetë për jamesin i ka këthy vetë për jamesin i ka këthy shumë sahave edhe i ka thonë këthemi të prindër njerë të ta këna që ata e pas ta i këthe u ljufta kur dhja rasti me ljuftue kur dhja rasti me ljuftu për i raste haditheve që të regohen mlerën e prindërve respektimit prindërve kemi shumë Për tyre transmetohen nga Muawija ibn Jahime radiallahu anhu se ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i ka thonë Ja Rasulullah thot ka marr më këshillun këtë tjetë për që është e kjumëtës ka thonë a ki prender ka thonë po e kom nonë në gjallë ka thonë felzemha fa inne gjennete inda rizliha Ka thonë felzemha, rrita ajo, mësë lërgo për i sana. Fe inë në gjennete, inda rizliha, se vërtet gjeneti është të konë të nonës. Se vërtet gjeneti është të konë të nonës tonde. Hadithi është sahih, transmitohet musnedin e imam Ahmedit.